Kuas ndëruar, mirë se takohemi në emisionin Dritarja Agjërues. Të emision ky se do t'ju shoqëroj çdo ditë gjatë këtij muaji të bekuar të Ramazanit për të trajtuar tema të ndryshme, por njëkohësisht edhe për të pranuar pyetjet tuaja që ju mund të keni lidhur me muajin e bekuar të Ramazanit apo çështje të tjera në përgjithësi. Jemi live edhe në Radio Kriteria dhe i ftuari ynë i sotëm është Hoxha Laudin Abazi. Hoxha, selam aleikum, mirë se erdhët. Aleikum selam, mirë se vijë. Atëherë Hoxha, jemi në këtë fillim të këtij muaji të bekuar të Ramazanit dhe do doja të flisnim paksa për sinqeritetin. Cila është rëndësia e sinqeritetit dhe sa ndikon ajo, sa forcon Ramazani këtë virtyt. Sinqeriteti në fakt është baza e çdo gjëje në jetën e besimtarit. Është ajo mbi cilën ndërtohet çdo gjë. Që në anën tjetër, nëse sinqeriteti nuk ekziston, atëherë vetëm se kemi ndërtuar pa themel diçka. Ajo çësia e besimtarit që me e kry një vepër vetëm për hir të Allahut madhërisht, këtë e nënkupton siç sinqeriteti. E tash në anën tjetër, çdo adhurim që e bën besimtari e bën për hir të Zotit madhërisht, edhe namazi, edhe sadakaja, edhe zeqati, edhe haxhi, njerëzit mund me bë me qëllime ndryshme, dikush e bën për famë, dikush me thonë që filani është haxhi, tjetri don mu livdu e kështu me radhë, por besimtari i bën këto vepra vetëm për hir të Allahut madhërisht, me tregu në shtrimin dhe për uljen ndaj Allahut madhërisht. E veçanta në tërë këtë, nëse flasim rreth sinqeritetit në agjerim ose në Ramazan, atëherë e shohim se vërtet këtu është thot një veçanti për dallim me vepra të tjera. Për arsye se siç tham pak më herët, njeriu në çdo vepër tjetër ka mundësi me pas, po them, qoftë edhe një përqindje shumë minimale të shifasisë. Ose njerëzit mund ndoshta edhe s'ka, po njerëzit mund me keq kuptu. Kurse në çështjen e agjerimit nuk ka mundësi. Pra arsyeja se është një gjë që ka të bëjë vetëm me personin që agjeron dhe me Zotin e tij. Se në çdo moment mundet mu thy ajo, me u paraqit para njerëzve se është agjërueshëm, edhe para gruas, edhe para fëmijëve, edhe para çdo kujt. Po kur është në vetmi, mundet mos me qenë vend atë, po agjërueshëm. Që ndodh edhe tek njerëzit. Kurse edhe për këtë shkak Allahu madhreshum Kur'anin fam Allahu madhreshum në një hadith kutsi thot as-sawmu li wa ana ajzi bihi. Agjërimi është për mua dhe unë e marr përsipër dhënien apo shpërblimin për të. Që kjo nuk përjashton detyrimisht që adhurime të tjera janë për dikë tjetër. Po do me potencu kët fakt se vërtet agjërimi është një vepër që direkt ndërlidhet me sinqeritetin dhe me përkushtimin, duke largu prej vetes çdo formë do thot të syfasis për hir të Zotit, andaj edhe Allahu i madhrim ka thon, pra është për mua dhe unë do të jap shpërblim për të. Po, sepse pra kur është në vetmi ka mundësi ta prish dhe askush mos e di, por tar këtu çndron pra ajo arsyeja e dhe rëndësia e sinqeritetit. Po, se ka mundësi si thash pak më herët, më paraqit para të tjerëve se është agjërueshëm në shtëpi me hangër, edhe me kry Ramazanin duke mendu kret njerëzit, madje gruaja që rrin me të me paramendu që ka agjëruar Ramazanin, ai në fakt mos ketë agjëruar fare. Dhe sinqeriteti është kusht thelbësor edhe për pranimin e veprave apo jo? Po. Për atë dhe përmena se është po. Për atë dhe përmena se temeli kërkoj falje se pas na. S'ka problem, hoz më ndalni. Vetëm dhe në fakt unë kërkoj falje se e kem një rast që vdekjes prej Covidit mbetën me mlajmërua nga ai situata u kërkoj falje. Ashtu si e përmena, është themel i çdo gjëje. Pra themel se vepra vlerësohet, njeriu apo njerëzit kanë mundësi me e vlerësuar në bazë të
me thonë kushtimisht në bazë të veprës, sasisë veprës që bën, por tek Allahu i Madhërisht më shumë vlerësohet ajo për kushtimin e mbrëmjes se për çfarë arsye, çfarë motive e bën njëri punën. E këtu është ajo ku fillon të thotë veprimi i sinqeritetit tek njeriu. Prandaj edhe shpesh raste kemi se si njerëzit për një vepër të vogël janë futur në xhenet. Po. Edhe i raste që ndoshta njerëzit kanë bërë vepra të mëdha, edhe pejgamberi sa ka paralajmëruar se janë pe xhehenemlive, arsyeja është do të thotë qëndron tek motivi dhe arsyeja pse e ka bërë njeriu atë vepër. Po. Dhe përveç që sinqeriteti është kusht për pranimin e veprave, a duhet sinqeriteti na shoqëroj edhe në raport me njerëzit? Gjithsesi, kjo është virtyt i shumë anshëm sinqeriteti që besimtari duhet të jetë fillimisht me Allahun e Madhërisht i sinqert në vepra dhe në punë të cilat i bën, pastaj edhe me njerëzit në përgjithësi, për arsye se me sinqeritet krijohet edhe afërsia, krijohet edhe besueshmëria në mes vete, edhe largohen do thotë raportet mbrana mundësisë raportet e njerëzve me qenë do thotë për raportet do thotë mirëfillta, jo të ndërtuara me interesa të caktuara, të cilat përfundojnë me përfundimin atyre interesave. Po, dhe cila është hoqë mirësia një vepre të sinqertë që njeriu e bën, besimtare e bën për hirtë Zotit? Mirësia e një vepre që ndronë në atë që e përmenim dhe thot të kë sinceriteti. Mm-hmm. Nëse njeriu e bën atë vepër për hirtë Allahut Madhërisht, edhe gjatë kryrjes apo para kryrjes e ka në vetë vetën e tia të thot unë e këtë përboj vetëm për hirtë Allahut Madhërisht, ajo është që e ngritë vlerën edhe rëndësinë asaj vepre e jo vetë në vetvete do thotë ajo çfarë bëjmë do thotë apo pesha fizike ose konkrete të cilën e bëjmë e veprës në vetvete. Dhe mund ta lutim Zotin me këto vepra që ne pretendojmë të kemi bërë të sinqerta, ta lutim Zotin o Zot për hir të ndën kam bërë këtë vepër duke munduar të jem sa më i sinqert. Dhe me këtë lloj vepre të kërkojmë që të na plotësoj Zoti ndonjë nevojë që ne mund të kemi në jetën tonë. Vërtetohet në disa raste edhe nga shokët e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, po edhe vetë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam përcjell raste të caktuara që njerëzit në situata të vështira nëse dojnë t'i afrohen Allahut Madhërisht, pra vepra të cilat kanë bënë mes ti edhe krijuesit të vet, pra robi edhe krijuesi i tij. Ndoshta si di askush ato. Po ndoshta nuk i di askush. Edhe ka drejt me komunikun këtë formë, jo me tregu, pra nuk është momenti i syfasis ose zbulimit të veprave të mira, mirë po komunikon me Allahun e Madhërisht, i cili në fakt e din më mirë se ky kryerën asaj vepre, mirë po në një formë i thuhet në gjuhën e shariatit bën wasile, do thotë si një mjet, si një formë nëpërmjet cilës kërkon afrim tek Allahu i Madhërisht për me tregu për kushtimin edhe për uljen që ka dëshmuar ndaj Allahut i Madhërisht dhe i thotë o Zot, unë në një situatë të vështirë ka ndodhur apo e kam bërë këtë vepër dhe jam shumë i sinqert edhe ka qenë vetëm për hirtanin e po të lus për hirës atyre veprave edhe për kushtimi që kam pas me më ndihmu ose me më dhonë hajrin ose me më shpërblim e shpërblimet më dhaja e kështu më ra. Lejohet kjo. Mire qartë. Si që është a i shambulli i atyre që kanë betur në shpel hadithin johur, që se cilin nga ata tre është lutur Allah Madhërisht me një lutje, me një vepër të veçantë që e kishte bërë në jetën e tij të përditshme dhe ajo ka qenë sebeb të lirohen nga ajo shpella. Po, sigurisht. Mirë, në që nga kjo moment do të hapim linje në komunikim në ju dashu të lëshikues, do të mirëpresim telefonatat dhe pyetje tuaja qoftë lidhur me temën që trajtuam me Hoxhën Alaudin Abazi, apo edhe me çështjet e tjera në përgjithsi e veçanërisht ato të muajt bekuar të Ramazanit në cilin edhe jemi tani. Atëherë derisa të arrijë telefonata parë, lexojmë apo kemi tashmë telefonatën e parë në linjë, e inkuadrojmë, urdhroni. Përshëndetje. Disha ka pësë hudë që a lejohet matja e sheqerit në gjak, kur jemi Ramazan. E qartë, kene pytje tjetër? Edhe një pytje tjetër, e kam vajzën 22 mujshë edhe zakon gjatë namazit të më pengo në mdjallë për para dhe mundohet me kutu, a e prish namazin. Pasë që s'kam kujtë një alion vajzën dhe risa e kryj namazin. E qartë.
Mirë, do të merë një përgjigje inshallah nga Hoxha. Faleminderit për telefonatën tuaj. Atëherë, Hoxha, matja e sheqerit gjatë agjerimit, e prish Ramazanin. Mënyra si bëhet matja me gjilpër edhe dalja e gjakut absolutisht nuk ndikon në prishjen e agjerimit. Janë disa mendime, disa medhebe, po sashisht tek medhebi Hambeli që kur flasim për gjakun, hijamen edhe format ndryshme të nxjerrjes së gjakut, kanë mendim se e prish agjerimin, po sashisht hijameja, edhe kjo ju ka shkaktu pak problem tash nëse hijameja bëndë të nxjerrin e gjakut, atëherë edhe me analiza, edhe me këto, bëhet të thot një lloj nxjerrje, a është e njëjta. Fillimisht e sakta është që hijameja nuk e prish agjerimin, po gjithashtu edhe marrja gjakut për analiza nuk e prish agjerimin, edhe njeriu do të thotë nëse ka nevojë nuk prish punë me apliku fare. Po veçanërisht. Pra nuk është asë e urrëtur ose diçka që duhet, më thon, hajt përpresum iftarin pastaj të bëjmë. Nuk është diçka që kërkohet kështu. Po, dhe përderisa edhe bërja analizave nuk e prish agjerimin as matja e sheqerit që është vetëm një pikë gjaku shumë. Po, edhe ajo edhe më primare, po. Mirë. Çfarë dhe pyetja tjetër, vajza 22 muajshe, thotë ai prishet namazin që ajo i del përpara dhe nuk ka kujt t'ia lënë vajzën. Nuk ka fare problem edhe në kët. Ne kemi praktik nga pejgamberi jon Muhammed sallallahu alaihi wasallam, i cili në fakt kur është fal e ka marr me veti fëmijën e vogël edhe është pra e ka mbajtur në dorë edhe ka fal namazin kur ka shku në rukun në sejtë, e ka lanë tokë, pastaj kur është ngrit në falje, prap e ka marrë në dorë, e ka mbajt, mundet me ecë, mundet me najtë në preher, me të full, këto asnjë nuk është prej gjërave të cilat e shkaktojnë ose e prishin namazin. Pra është e lejuar, po sa që është nëna tash në situatat ndryshme, i ndodhë, ndoshta duhet e ka djepin afer me përkune edhe me u falë, mos me u falë kalën koha, me u falë, fëmija nuk është vazhdimisht i shqetsohet, prandaj nuk ka gjithë keqe me edhe me përkune me dorë edhe me u falë, vetëm e rëndësi është me qeni këthim ka kible. E qartë. Mirë, e inkuadrojmë një tjetër telefonat, alo urdhërani. Shëndetje. Aleikum salam. Dhe isha në të një pytja, ka mund të si? Pa tjetër, cila është pytja juaj? Dhe më tonë një, një kështë të tonë, mërë një pes, edhe dhe është në një pytë, hoqëna është të këtë shumë dhe më tonë për shka kë një recituatës, dhe më tonë janë tërsenë e shëndetësot, edhe kemi dhe më tonë edhe të është pushime të këtë të të zume, dhe më tonë nuk leju, të është në të kështë në gjatë punit sa më tonë, po jo do më thonë nëse filloj të shkanë su një mirë ose të shkanë në ndërë për japëtën. Dhe ali jo do më thonë disa dhe të po, disa jo për shkak që atë më të mëra imuniteti dhe më të dëmtu të më edhe vetën, po edhe koshnjen. Po, dhe a keni vështërsi shëndetësore për shkak se nuk ju dëgjuam pati ndërë prerje? Po, do më thonë jam një të. Po? Edhe të më thonë gjatë saj kohës nuk kemi drejtë, se datën e shpushimin të të kemi punë të më thonë për në Ramazan e kemi shrejtëzu, po pas në të në bëjo, të më thonë, dheri sa të kalon pandemija në marë të shemë. Po, e qartë. Edhe, ka që të më thonë, me fillu me agjeru, po një përqisht, atë në të nuk njët mirë, nuk njët në mirë, se të shka në ndër kreja, vëdhen. Po, e qartë. Edhe jo, të më thonë, disa dhe të po, disa jo, se dhe të një që në provu me agjeru konkrete kështë, atë me zmerë disa kombinime. Po, e qartë. Se këndo për që të sinqerë, pa shësë me fillu e me ndërpeje, për që ata e me qenë pak ma sigur, pa vëtë nga lehi u të formë. E qartë. Edhe me qiu pak Amazonin, po edhe mos me dëmtu, dhe me thonë dhe se më ditën. Po, e qartë është pytja. Keni pytja tjetër? Edhe pytja tjetër ishte, a lehi u përshka më mërfali rastin, edhe ma vun ta një nëfali, këto në mordin atë, dhe më thonë paravi, dhe rrisa dhe më thonë kravatohën këmija, spikin e tako obliginet, në ata ka problem, dhe më thonë me bërë shkëputje, dhe më thonë me është paravi dhe e zërë është jati. Dhe më thonë milion jati një herë me falë, më thonë një falë paravi të më vonë. E qartë. Jo bashkë, ka përshë shkëputje në gjami. Po, e kuptueshme. E kuptuam, do të meni një përgjigje në shalën nga Hoxha. Faleminderit për telefonatën tuaj. Pytja e parë,
Nuk e kuptova bash. Shikuesja është mjeke dhe zakonisht ka marrë pushim gjatë Ramazan, por duke qenë në këtë situatë pandemisë edhe kanë pamundur për të marrë pushim dhe njëkohësisht shtatzën muajin e pest. Ka mundësi që të filloj agjerimin, por me mundësin që të ndërprej atë për shkak të komplikime eventuale në shëndet. A është pra e udhës, a ka diçka të keqë që të filloj agjerimin dhe pastaj të ndërprez varësisht nga gjendja saj shëndetësore, apo kur fillohet duhet përfunduar, apo në rast tjetër duke ditur se nuk do ta përfundoj të gjitha agjerimin, mos e filloj fare. Cila është më e mira? Jënë dy rrethana këtu. Po. E para, gruaja që është shtatzën. Neve e dimë dhe kjo është elaboru jashtëzakonisht, ndoshta në çdo emision që juin bëhet diskutohet, është e lirë ta prish agjerimin nëse frikohet për veten e tij ose për foshtjen e saj. Në atë moment ajo lirohet nga agjerimi, domthonë nuk ka gjuna nëse nuk e agjeron, por vetëm kërkohet ti kompenzoj ato ditë atëherë kur e te kalon atë situatë, atë rrethon mas Ramazanit. Kështu që kjo është çështja e parë. Pra nëse është shtatzën, posaçërisht fillimet e shtatzanisë janë thonë mjekë se janë më problematike, ndoshta kjo edhe vetë mjekë e din këtë situatën. Kjo është domthonjë çështja e parë. Pra ajo nëse e prish edhe hiç edhe me qenë në shpin pushim. Pra edhe në situatën e jo punës është në shtëpi, po e ka gjendjen e shtatzanisë, nëse nuk agjiron nuk ka gjuna. Po, saktë. Për shkak se e ka situatën si e ka edhe të tillët janë të liruar. Rrethana e dytë, po flasim tash nëse njeriu është në një punë ose në një situatë jashtëzakonshme, edhe ka mundësi që agjerimi mundet me psu, do të thotë me shkaktu dëmtim ja komplikuar gjendjen shëndetësore ose edhe më së miavon hakun asaj pune që është duke kry, sikur që është tash koha e jashtëzakonshme me mjek që duhet vazhdimisht të jenë kujdestari, ndoshta i vjen me ditë mos me arrit me u kthy në shtëpi. Në këto situata kur vjen koha e agjerimit, themi personat e tillë fillojnë agjerimin. Madje fillojnë çdo ditë. Po në atë moment që e sheh veten e tij se është vështirë edhe mund të përkësohet gjanja, automatikisht e prish agjerimin dhe për arsye se gjendja, situata, rrethana në cilën është ai pra e jashtëzakonshme e bën që ai me elan agjerimin edhe e kompenzon atëherë kur ka mundësi. Pra kjo është rrethana e dytë që ka të bëjë me këtë motrën, nëse është në mjek, është kujdestare dhe e dimë se rastet janë jashtëzakonshme, nga një herë është pak më qetë, nga një herë vjen fluksi, edhe s'ke mundësi edhe me ullë, ndoshta një moment, edhe është situatë e jashtëzakonshme, atëherë nëse e sheh që ka tension edhe ka mundësi që deri në fund iftarit mundet me ballafaqu me vështirësi, atëherë mundet me prish. Dhe brenga shikuesës ishte nëse e ka mundësi që të agjëroj 2-3 ditë, por pastaj nuk mund të agjëroj 2-3 ditë tjera, ka gjatë kësaj që të agjëroj në këtë formë. Që të agjëroj disa ditë dhe pastaj të bëj një pushim derisa ta rimarr veten forcohet. Kjo është e drejta, do mund të veproj këtë. Dhe nuk duhet kur me thonë jo s'pe agjeroj fare, do thot me heq dorë, mu dorëzu jo. Sepse nuk do të mund të agjeroj të plot, nuk pa agjeroj fare, për kështu s'duhet. Mu dorëzu nuk do. Atësat ketë mundësi duhet të agjeroj pra. Ashtu. Mirë, e qartë, sepse sigurisht do mund të grumbullohen ditë, do të jetë pasta edhe më i vështirë kompenzimi. Mund grumbullohen edhe nëse është mundësia, atëre pse me lanë, do thot e agjeroj. Dhe mirë shojmë nëse kemi fillimisht telefonat në pritjet, mos e lëm të pres gjatë. Alo, urdhroni. Selam, aleikum selam. E desha dy pyetje për Hoxhën. Urimi muaj i shejtë Ramazan. Faleminderit, urime edhe juve. Çka ka rreth kur jemi në rrugë, edhe në moment janis e zonin më tër. A duhet na me maj dua si diçka? A duhet mund dal, a duhet me fillu rrugën me het? Çka duhet të bëj? Edhe pyetja e dytë është namazi i asit, të falim normal komplet namazin e asit. Unë s'pe kam, nuk po di mirë me falë vitrin. A mund është më tregu me cila duhet me falë vitrin? Po. Qarta pyetje tuaja. Faleminderit për telefonatën, do të merrni një përgjigje. Atëherë, paraprakisht kishim pyetje në shikuesës kaluar që thotë a ka mundësi të falë jacin dhe pastaj të bëjë një shkëputje për të kryer punët e nevojshme apo për të kujdesur për fëmijët e pastaj të falë taravit, jo sikur se në xhami ku falet fillimisht jacia dhe taravit janë ngjitur. Në fakt namazi i natës edhe taravit kështu duhet të falen. Mirë po, për shkak të situatës edhe rrethonën tek ne që njerëzit mblidhen në xhami,
edhe falin Jasin, tani mos më shkun shtëpi, pastaj prap me ardh, e bashkojnë, faktikisht e lidhin rradhën si falin. A e drejta edhe ma e mira do të ishte që njerëzit Jasin ta falin në kohë, kur të hynë koha, e teravit i falin dikur më vonë, kur të kanë mundësi. Pra arsye se koha e teravis fillon prej momentit që përfundon namaz jacis deri në momentin e hyrjes së kohës së syfyrit, respektivisht koha e lënjes së syfyrit. Krejt kjo kohë është koha e namazit të teravis dhe kurdo që të fal, nuk ka fare do thot problem, madje nëse fal më vonë është më mirë, më sevap për arsye se falja në një tretën e fundit të natës është më e lavdruar. Po tash edhe në një rrethon nëse e fal teravit po e zëm 5-6 rekate, 6 rekate ose 10 rekate në fillim të natës, domthonë pastaj pushon pak, flen, quhet para syfyrit, vazhdon edhe rekate të tjera, edhe kështu mund të veproj, pra nuk është kusht që ato të falen rradhazi. Po. Dhe pyetja e shikuesës fundit, kur është në rrugë, është duke ecur thret e zani. Çfarë duhet bëj? Mendojnë disa njerëz se si dëgjohet ezani, duhet me nëse je ulur në ngrim kam, nëse je në kam, pra me bëdhë më një qetësi në kuptimin nuk përmendet në praktikën e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam që është kërkuar kjo formë e veprimit. Ajo çfarë përmendën kohën e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam është se thot kur e dëgjon ezanin, atëherë përgjigjë thirrjes. Pra, çka përgjigje thirrës nëse s'ke abdes, shkon me abdes. Po. Për shkak se duhesh me përgjigje thirrje. Jo tash më ulti me prit ezanin derisa të përfundon, tani më shkoj me marr abdes për arsye se ka mundësi me të ik koha. Po. Pra, mirësh se ezani është thirrje për me përgjigje çati muezinit që po thirr. Pra, fillon me punën për me nëse je në shtëpi edhe e dëgjon ezanin nisësh për më shku me më përgjigj thirrjes. Pra jo më thon po rriun e ulën derisa të kryhet namaz ezanit tani nisem më shku, po ti fillon do thot vazhdon rrugën. Po në këtë rast pyetja është femër. Po. Në rastin konkret, pra ajo çfarë kërkohet është që gjatë ajo duke ecur, ajo duke vozitur, edhe je duke dëgjuar ezanin, ndoshta je duke arrit për me shku në xhami ose ndonjë punë tjetër, ajo çfarë kërkohet është me përcjell muezinin, jo mund dal. Po edhe nëse je duke ecur, e përcjell thanjet e muezinit dhe i përsërit ato. Kjo është e kërkuar edhe sunet me bë, dhe kur përfundon namazi, kur përfundon ezani, pastaj edhe e thu duan e ezanit, që është një dua e shkurt, gjindet në mburojnë e muslimanit, mundë se cili me emsu dhe me e gjetë atë, është prej suneti që pejgamberi sallallahu alajhi wasallam ka preferu edhe ka nxit besimtarët me emsu edhe me e thanë. Po edhe duat përgjithshme me thanë mas ezanit, është e kërkuar për arsye se është vend ku Allahu nuk i refuzon lutjet. Ja kur e fal Jacin thot cilat janë ndovat që duhet ti thot për të falur vitrin, thot se nuk e di mirë. Është e vërtetë se vitri ju përzihet shumë njerëzve, posaçi ata që nuk kanë shumë përvojë me faljen ose edhe është një namaz që prap këto namazet tjera falen me xhamat. Vitri është pak ma i veçant, pra në vend që të falen 4 rekate, falen 3 rekate. Dhe kryesisht është njëjtë, nga pejgamberi sallallahu alajhi është përmendur shumë forma si falet, po te lutje që duhet, apo duat, dovë që duhet me i ledzu, është njëjtë, e kënën kur të lidhës, e kënën subhaneken, pas ta e kënën elhamin, edhe e kënën një sure. Çfarë do sure nuk prish punë, mund është me e kënu kul huallahu ahad, kul audhu bi rabbil falak, alam tara kayfa, ose ndonjë pjesë nga Kurani, domthon ajete të ndryshme, edhe kjo është rekati i parë. Edhe në rekatin e dytë këndohet njëjtë, domthon elhami, edhe një sure ose pjesë ajete nga Kurani. Edhe rekati i tretë është njëjtë, këndohet do thot Fatihaja, edhe ndonjë sure prej sureve të Kuranit. Dhe kur përfundohet, pastaj në vend që të shkohet në ruku, themi Allahu Akbar, edhe i ngritim duart lart, sikur me marr tekbirin, pra me dur, edhe pastaj është sunet mas kësaj, është sunet me lexu një dua që i thojnë duaja e kunutit. Edhe kjo dua gjendet në
librin Buroja Muslimanit, mundi me gjetë aty, ose nëse nuk e din këtë dua, mundesh me lexun ose me thonë do një dua të përgjithshme, qoftë edhe në gjuhën tonë nëse nuk e din. Kjo koha mundet me qenë edhe mas rukus, pra nuk prish punë edhe me ba rukun, për shembull njëri ka mundësi harron, shkon ruku dhe i kujtohet se ka ba, kur ngritet po, kur ngritesh nga rukuja, edhe ky është vendi që pejgamberi sallallahu alajhi wasallam e ka ba duan e kunutit. Pra i ka dy vendet, në secil para rukus ose pas rukus, kurdo që të bën, nuk ka gjë të keq. Mirë, vazhdojmë me një tjetër telefonat, alo urdhrani. Alo. Po. Për dëgjoj. Selam aleikum. Aleikum selam. Një pyetje dashur për hoxhën. Po, cila është pyetja? Me lezuesh që e me bëni hotme, a pranohet? Se arabisht nuk di. E qartë. Mirë, falënderit për telefonatën. Kjo pyetje varet prej personit i cili e shtron. Nëse më kanë, po të ishte dikush që e shtron këtë pyetje një person që është i ri, po. Edhe ka mundësi me mësu, atëre i themi atij ti jo mos e lexo Kur'anin, vazhdo me lexu Kur'anin shqip, për arsye se Kur'ani lexohet edhe shqip, po nëse don me bohatme i themi atij që mësoj shkronjat, edhe mëso leximin e Kur'anit dhe bën e hatme në gjuhën arabe. Për arsye se ke mundësi, nuk është vështirë, është diçka që mundesh më ia dal, posa që është në Ramazan, mundësia është e artë edhe secili mundet më bë, vetëm nevojitet një interesim edhe përkushtim pak më i madh. Po. Me kanë rrethana e një gruaje ose një personi që është i moshuar, ashtu që kuptova ndoshta edhe nga kjo pyetje, i cili apo e cila nuk ka mundësi më mësu, e ka vështirë, ka probleme më mësu, atëherë i themi lexoje shqip. Edhe me lejen Allah të ki atë shpërblim për arsye se ti po mundosh me kuptu, me ledzu, me përmend fjallën e Allah të madrishëm brana mundësive që i ke, edhe inshallah me lejen e Zotit ki se va. Po, qartë. Mirë, vazhdojmë, mirë presim telefonatën e radhës. Alo, urdrani. Alo. Po. Jeni drejt për drejt. Alo. Po ju dëgjojmë shumë mirë. Selam aleikum. Aleikum selam. Falik, do të ndrosta një pytje. Po, cila është? Për rogjën. Ka mundësi. Këm pasën intervenim në zemër, po, jam edhe me diabet. Dyherë në ditë e marë të vinë. Po. Në tregone, ka mundësi me agjeru apo jo? E qartë. Mirë, keni pytje tjetër? Mirë, kuptuam pytjen. Atëherë, zonja që na telefonoi ka pasur intervenim në zemër dhe ka diabet që duhet marrë insulinën 2 herë në ditë. E prish marrja e insulinës? Jo, nuk e prish. E saktë është që insulina nuk e prish për arsye se nuk është injeksion ushqyes. Injeksionet që atë janë vitamina dhe ushqyese, si kurse infuzionet tjera, këto janë ato që e prishin. Po, që e forcojnë njeri. Po, që e forcojnë trupin e njerit, po. Në rastin e kësaj pyetëse, themi se duhet konsultohet gjithsesi mjeku, një mjek i besueshëm i cili e din vlerën dhe rëndësinë e Ramazanit, jo çfarëdo mjeku i cili nuk e ka fort gajle këtë çështje, po që e din rëndësinë e Ramazanit, konsultohet edhe te ai e di gjendjen si është, a mundet me përballu zemra këtë rrethon edhe këtë situatë, gjithashtu edhe kombinimi për arsye se është më e rrezikshme kur është diabeti me zemër. Është të thotë mundësia që të thellohet smundja edhe të bëhet eskalon edhe më shumë, prandaj le të konsultohet me mjekun edhe le të shohë se çfarë i thotë. Nëse ka mundësi me përdorimin e insulinës dhe agjerimin në këtë formë pushim, ndoshta duke fjet gjatë ditës sene, nuk i shkakton ndonjë vështirësi, atëherë let agjeroj. Nëse e sheh veten se është i lodhur edhe është duke ndikuar negativisht posaçi në këto fillim, atëherë detyrimisht duhet ta lej për arsye se faktikisht një besimtar i cili është në situatë të smundjes dhe është duke pa arsyeqare që smundja është duke ju përkeqësuar më shumë, atëherë ai duhet të ndërmarr masa dhe më ndërprej agjerimin. Pra insulina nuk e prish agjerimin, por duhet konsultohet me mjekun nëse ka rrezik agjerimi apo jo. Qartë. Qartë. Vazhdojmë me telefonatën e radhës. Alo, urdhrani. Selam aleikum. Aleikum selam. Ishte një pyetje hoxhës me apo? Cila është pyetja? A mundem me bëh hazme për babën pas vdekur? Edhe nana nuk din me lexuar me shkollë shtëpi, atë a mundem me lexu për ta me bëh hazme Kur'an, a mora vesh me lexuar? E qartë.
Po, amin edhe juve, falënderit. Atëherë mund të bëj hatme për edhe kjo çështje e kemi trajtuar disa herë në emisionet e juaja. Çështja e leximit të Kuranit për të vdekur është thotë një temë që e trajtojnë dietarët edhe varësisht si e shikojnë. Disa thonë që vepra apo ai shpërblimi që e fiton besimtari gjatë leximit të Kuranit, e dim që shpërblimi është shumë i madh. Qysh ka thënë pejgamberi sa çdo shkronjë i ka 10 sevape. Sado që të lexojmë ato sevape të shtohen. E tash disa prej dietarëve kanë thënë që që kjo vlera që ty në sevape, ka mundësi njeri me dëshiren e ti mja dhuru dikujt. Mja dhuru qof babës ose nanës që i ka vdekur ose vlaut e kështu me radhë. Sikur në rasin konkret, kjo vajza dhëtë mja dhuru babës të saj. Pra, kanë thonë lejohet, pra arsye se ai është i lirë me ato sevape, mundet mja dhuru edhe dikujt. Dhe nga ky kontekst kanë thonë që lejohet. Disa të tjerë kanë thonë, për deri sa nuk e ka praktiku pejgamberi sa sam këtë form të dhurimit të sevape. Dhe nuk vërtetohet se ka praktiku as sahabët, shokët e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, as gjenerata të tjera, domthonë nuk e kanë praktiku. Vet pejgamberi sa i ka vdekë Hatijeja, i ka vdekë Xhaxhaj, Hamza, fëmijë të ndryshëm, nuk vërtetohet me thonë që po e lexoj që të hatme ose që të sure ose edhe pjadhuroj, po ka bë dua për ta. Prandaj kanë thonë që më e drejta është që nëse dojmë me ba diqka për të vdekurit tanë, asesi që me ndërprej raportin ose mos respektin da i të vdekurit, asesi, po nëse doj me ba diqka, atëre mujmë me ba dua për to, vazhdimisht për ta, qofë namaze, jashta namaze, kur do që na kujtohën, në gjdo rrëthon, në gjdo situatë, bëjmë dua. Pasaj, ajo që këfar është vërtetu, është që ka tregu pejgamberi sa sëllëm që nëse doj mi u dhanë shpërblimet të vdekurve tanë, atëre me mi u dhanë sadaka, dhe thotë materialisht me dhanë sadaka dhe me thonë që të sadaka pedha për babën tem ose për nanën tem. A nuk ka ardhë se që të lexim të Kuranit për adhuroj, pra ne i kanë thonë që kjo me e drejt është që të lihet dhe kjo është ma e sakta që unë mendoj që është duhet veproj besimtari. Megjithatë, nëse mendimi i lejimit, të ma është mendim që e thonë madje shumica e dietarëve, edhe nuk është që janë faktikisht shumica janë në këtë asim ma liberal në këtë çështje, por them që ma e drejta është e jonja që t'i kthehemi praktikës së pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, bëjmë dua për të vdekurit tanë, japim sadaka e kështu me radhë. Ekuadrojmë një tjetër telefonat, alo urdhroni. Alo? Jeni drejt për drejt? Selam aleikum. Aleikum selam. Dhe shta me bo një pykje, po? Shto, une kom shtu kërë, kë nuk e kom shtu një, ta mani kemi, jemi ka përfundimin si një të Kurane. Po? Edhe shtu që a vëgjënar në se vetëzoj, ashtë të bine se bëj ka bimë, dhe shamu, po? Dhe gjithi një të Kurane. Do të më kërë, dhe shta me pykje. Në regull, e qartë pykje. Ka me kjartë në pykje? Po, shumë e qartë pykje. Ta është dhe të meni një përgjigje. Faleminderit juve. Atëherë nëse akoma është në përfundim, nuk e ka përfunduar mësimin e leximit të Kuranit. Shkronjat. Po. A ka gjë të keqe nëse lexon edhe me gabime, apo është më mirë të mos lexoj, nëse e din se do të gabojë? Unë mendoj që nëse nuk i ka përfunduar shkronjat, është në mësime e sipër shkronjave, atëherë mos të futet në lexim. Po le ti ushtroj ato shkronja. Po nëse i ka përfunduar, nëse i ka përfunduar tezvidin, po, nëse i ka përfunduar, nëse i ka përfunduar, po ka vështirësinë lidhjen e shkronjave. Faktikisht kjo është pyetja. Ai duhet me lexu. Ai duhet me lexu për arsye se praktika e bën që ai më forcu leximin. Ka vështirësi edhe mund të bëj gabime. Po, sepse akoma s'e ka mësuar shumë mirë. Faktikisht pa gabuti s'mundesh edhe më mësu. Mundet ndoshta ndonjë fjalë mos me shqiptuar si duhet ose me thon tjetër çysh fare, po gabimi e bën të thotë që njeriu me përsosa dhe me mësu sa ma mirë. Nuk ka, faktikisht duhet të ushtroj vazhdimisht, po ndoshta për me realizu me këtë fazë që me te i kalu sa më shpejt, i do të ishte e rrugës t'i bëj njërën nga këto dy gjera. E para, ose të ledzaj kohë pas kohë para dikujt, pra arsye se ndoshta njerëzit s'kan kohë vazhdimisht me të përsjell, po te dikush që din lexim i thon, a bën me lexu gjatë ditës gjysë faqet e ti, që ti më përsjell edhe me mi detektuar ato gabime, më kontrollu, kjo i ndihmon. Pra arsye se ka herë njëri mundet me lexu ja mërmendën se është u lexu mirë dhe mendon që ka avancuar, në fakt është duke lexuar gabim. E përmirësimi i bën të thotë që më bë më mirë. Ose
Nëse këtë nuk e ka, atëherë tash mundësia e kompjuterave, internetit, telefoni është që me lëshun do një lexues që lexon pak më ngadalë, edhe të mundohet ta përcjellë se si lexon ai, qoftë fjalë për fjalë, edhe kështu ta përforcoj leximin e tij. Pra, është kjo është praktika pa. Edhe faza që i nevojitet mendojnë në këtë rast të kësaj pyetëse. Pra mund të vazhdojmë leximin. Po gjithsesi. Gjithsesi. Përshëndetje. Përshëndetje. Unë jam Jora Talihu, jam nga fshati Dobërçan, komuna e Gjilanit. Përshëndetje, Jora. Dhe të uauroj muajin e shenjtë të Ramazanit. Faleminderit. Allahu kabul agjerimin dhe agjerim të li Amin. Të pranuar. Faleminderit. Po ti, Jora, sa vjeqe je? Po. Sa vjeqe je? Unë e pres me shumë gëzim gjithdo muaj të Ramazanit, por këtë Ramazan në mungon gjithë jonë. Zote më shiroft. Allah më shiroft. Falënderit, po këndo një pytje ti? Ja, dëshiram që të flasë edhe vëlla unë. Ska probleme, mirë presim e vëlla unë të ndë. Selam aleikum. Aleikum, selam. Përshëndit, unë jam Djarë Salimu, nga fshati Dobërçanit, komuna e Gjilanit. Përshëndetje, Djarë. Desha t'ju auroj muaj në shenjë të Ramazanit, të shenjë të lisë dhe të pranuar. E lusim zotin që kjo pandemi të largohet sa më parë, dhe sa më shpejtë. Amin, falinderit shumë, urime edhe ty muaj në bëkuar të Ramazanit. Po t'ja e gëzu që ka ardhë Ramazani? Nuk përna dhe gjënë. Ditën e mirë. Ditën e mirë, falinderit shumë për urime dhe telefonatën të ndë. Të një shikues, pak dy shikues dvegjër që nga për cilin dhe nga uruan muaj në bëkuar të Ramazanit. Allah i rritë për tashma. Dhe që bëndë sa dua. Po, gjithë se zi, inshallah, Allah ja u pranë në duat. Kjo gjende, zotit të mshiraj edhe të vdekurit e familjës tyre. Ne do të mirëpresim një tjetër telefonat. Alo, urdhrani. Selam aleikum. Aleikum, selam. Po, jeni drejt për drejt. Selam aleikum. Aleikum, selam, për ju dëgjojmë. Halo. Po, për ju dëgjojmë shumë mirë. Mund ta bëni pyetjen tuaj. Selam aleikum. Aleikum, selam. Unë po kom qef një pytje, se unë jëmë plaka 72 jetë. Po? Unë lesen koron me kalem. Qisa fur kalem të toli edhe une, e jëmë të kënu e hatme, am pranohet. Êshtë të qartë ose? Hatme me... Edhe njera, mund është me na përsërit pytje në të lutem? Po, hatme, jo, me kalem, adhja në kalemi që i foli, unë edhe që kalemin, i trusja të, edhe po. me gjerë. E qartë. Mirë, ta është do t'ju përgjizit, hoxha. Të një shikua se që bëndë të gjimin... Pra është një formë e ledzimit, po zakonisht për më të vjetrit, që kanë problem në teknologji me marë telefonin, me lëshu surë, cëlla surë, kështu me radhë, është një lloj lapsi që e merr te lapsin edhe e vendos në shkronja, domthonë Kur'anit përmi ajet, dhe aty ku e vendos te ajetin ai automatikisht ta lexon dhe tregon do thotë çfarë shkruan. Kjo është do thotë kanë bë për zakonisht për më të vjetrit. Dhe pyetja që ka a konsiderohet hatme nëse vazhdoi kështu se me lexuar nuk di. Them që po. Është një formë hatmes, posaçërisht në rrethonën kur njeriu nuk ka mundësi ndonjë formë tjetër me lexuar, me dëgjuar fjalën e Allahut madhërisëm, atëherë inshallah Allahu e shpërblet. Amin. Mirë. Inkuadrojmë një tjetër telefonat, alo urdhrani. Asalamu alaykum. Wa alaykum salam. Mas pari t'ju uroj një shenjtë Ramazanit. Faleminderit, urime edhe juve. Faleminderit. Kam një pyetje për hoxhën. Po, cila është pyetja? Nëse një burë dhe një gru, po burë nuk, gru janë të në burën, a dohet me, u vendosë me se gjadën për para, apo jo? Gjatë faljes, namazët, apo? Po, gjatë faljes. Mirë. E qartë, ke pyetje tjetër? Jo. Mirë. Ta është që përgjigjet hoxha, faleminderit për telefonatën. Atër nëse... burri dhe gruaja dëshirojnë të falen, por është gruaja që e mëson se si të falet burrin, si duhet ta vendosin se gjatën mund të falen në një rresht, në një vijë së bashku apo duhet të ketë dallime gjatë të radhitjes namaz.
Nëse është fillim edhe burri ka problem në, se ne e dim rregulli në falje burra duhet dalin përpara, gratë rrin mrapa. Dhe kjo është duke pas parasysh rrethanat e secilës dhe natyrën secilës gjini. Domthonë nuk është pyetje këtu diferencimi ose diskriminimi asesi. Po kështu është, kështu na mëson feja jon për shkak të respektit dhe nderit që ka edhe gruaja edhe burri. Në rastin kur burri nuk din mu falë dhe gruja din edhe tash nëse del burri për para s'din që ka me vepru, atëhere nuk vendosë në rend. Po. Nuk pohat safi burr edhe gru së bashku, po e rrugës është të vendosës në një penges, qofë në një karik ose diçka në mes atyre dyve, edhe burri pak me dalë pak për para, edhe në atë formë mundet me u falë, duke i vrejtur burri edhe levizjet e gruas. Në atë fillim, e kam fjallin disa namaze, dhe sa të hynë në idenë edhe ta kuptën se si bëhet falja namazit. Po jo në gjitur, ose jo në një safë, po me vendosë në një penges në mes atyre dyve, pastaj me u falë në atë formë. Po, kuptuam. Vazhdojmë me një tjetër telefonat. Alo, Urdrani. Salam aleikum. Aleikum, salam. Po dhe tri pyetje. Pyetja parë është hoxh, hadithin njohur, kush falet me imamin deri në fund, do më thonë, është si më falë të natën. Nëse tik një rekat i atësis, për shamull, a logaritët që kënë zonë, apo do të më falë gjitha rekatët me imam. E dyta, në qofë së hoxh, këna përdur vajullirin, të fyrë, për shamull, ka një kusë marë një abdes mas disa urve. Pra po mbetin, për shamull, pjesë zatë vogla të yndyrë në saj, a pengojnë ato dëpërtimin e ujtë? Ose kremat një veja, shamull, ose tiva që jënë, kjerë firma. Pytja të rritë, është hoqë në qoftë se hadithi një urdo më edhe në këtë rast se lidhja e vezveseve, shamull, gjatë namazit të abdesja u prisha së prishë. Që sot përderi sa nuk njini erë dhe nuk në dëgjoni dhe më honë, nuk në dëgjoni erë dhe nuk njini dhe më honë krizën, nuk e prish abdesin. Dhe me shamullja, që ki ndonje presion gjatë namazit në bakë shamull, këtë në faktisht shamull a ka dollë, qaj presioni nëse s'kem dëgju erë, që edhe dhe më honë krizë, a vlenë dhe më honë abdesi, apo duhet për sigurim, po sa më kështu, kështimisht, e së ndonë dhe një herë me morë një abdesi më falë. Në përsërit namazin, tak. Mirë. Qarta përgjët tuaj. Allah fëndër, i rujtë. Selam aleikum. Aleikum selam. Atëherë. Kë shikusi i referohet një hadithit e pejgamberit sallallahu aleyhi wasallam, në cilin i dërguar i Allahut ka thonë kush falet me imamit prej fillimit deri në fund, pra falet me të deri sa ta përfundoj imami, i logaritet si kurse atë natë këtë falë namaz të rënatë. Po. Ta shpyetja e këtij është se nëse i ka ikur në rekat në fund, në fillim, nga, pra nëse në fund, jacis, apo, po e ka plotësu me të mirë, po i ka ikur rekati i jacis, atëherë a konsiderohet kjo që ka plotësu që ka arrit. Fillimisht, hadithi në kontekst është për qëllim falja e një namazit caktuar, është fjala për namazin e natës, dhe këtu hyn do të thotë namazit teravis, jo detyrimisht edhe jacia. Pra, mund të kuptohet atë moment që lidhet imami i mirë, po qëllimi i asaj i hadithit është të thotë që me u fal me një imam një namaz caktuar që është ose namazi i domthonë në rastin konkret namazi i teravis. Pra, nëse ti e ke mri jacin vetëm një rekat, mirë po i ke mri namazin e teravive komplet prej fillimit deri në fund, atëherë e ke inshallah e ke marr e ke arrit shpërblimin. E nëse nuk e ke arrit namazin e teravive komplet, ka ikë ndonjë rekat, atëherë këtu është ajo pikpyetja se a je fal me imamin tërësisht ashtu siç ka përcjell pejgamberi sallallahu alajhi wasallam. Megjithse ai kuptimi literal i hadithit është kjo, që mu fal komplet. Po nën kuptohet që synimi i pejgamberit sallallahu alajhi wasallam është që është fal deri në fund, pra nuk e kalon gjys. Domthonë nuk e kalon gjys në kuptimin që derisa imami e ka përmbyll këtë faljen, është fal me të. Kjo është do thotë synimi, kështu që ndoshta më e rëndësishme është fundi sesa fillimi. Por për me kanë më i drejtë për drejtë, do thotë me hyn në kuptimin e hadithit është që prej fillimit deri në fund. Allahu a di më së miri. Përdorimi i vajtullirit edhe pas pastrimit mund mbetet nga pak yndyrt, a pengon abdesin dëpërtimin e ujit konkret. Po zakonisht edhe kremat e ndryshme. Ndryshme po. Nëse njeriu merr abdes, nëse merr me ujë të nxehtë, atëherë fare nuk ka problem se uji i nxehtë
automatikisht e largon çfarë do kremë, që është vetëm me qenë shumë. Kurse nëse është ujë i ftohtë ka mundësi me mbetje, po ajo inshallah nuk shkakton, se megjithatë ajo mbetje është e thjeshtë dhe uji e ka bot veten. Inshallah edhe nuk duhet kjo me na shqetësu. Nëse na marrim abdes e kemi pas fytyrën të lyer gjatë natës për shembull me ndonjë lloj kreme, ti ne mundojmë me fërku pak më shumë se zakonisht, edhe e largojmë atë, po nëse ka ndonjë mbetje e vogël nuk është shumë problematike. Qartë. Dhe vezveset për abdesin, kur ndjen presion dhe nuk është i sigurt se është prish abdesi apo jo gjatë namazit. Po, edhe në këtë pyetje po i referohet një hadithit të pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, i cili synon me i largu pra dyshimet edhe vezveset të një kategori njerëzve. Pra arsye se vërtet ka disa njerëz që kanë shumë preokupim çështjen e prishjes së abdesit. Edhe kjo pastaj ju shkaktohet vezvese, kalojnë në cytje dhe shejtani i shqetëson shumë. E pejgamberi sa them po tregon në situatën kur njeriu është në këtë gjendje edhe e sheh veten se ka dyshime vazhdimisht, e kanë prish abdesin, çka ka ndodhur, e kanë prish. Pra që mos me leju veten me ulshu në këto dyshime dhe në këto vezvese, sikurse po i prishet abdesi. Pra ai nëse është në këtë situatë dhe në këtë rrethon, atëherë mos po thot mos të tentoj ose mos ta prish namazin e tij, më thon jo, s'kam abdes ose ku prish abdesin derisa mos dëgjoj z ose er. Pra domon ato kretlet i anuloj. Në rastin konkret nëse ka presion bark. Po. Edhe presioni është i përmbajtshëm, domon ka mundësi me përmbajt, atëherë edhe kjo nuk duhet me e shqetësu. Nuk duhet me shqetësu. Mirë po nëse para futjes namazit nuk ka shumë i sigurt me abdesin e ti për shkak të ati presione, atëherë ma e drejt është aji me shku me ndru abdesin se sa me u fut në namaz në atë formë. Qartë. Para se të shkojmë në pushim shkurt, do të inkuadrojmë një tjetër telefonat. Ala, urdhërani. Përshëndetje. Salam, me përshëndetje. Salam, me përshëndetje. Salam, pyetja e parë prindësh i kund rreth moshës 80 vjeçare. Po. Është me dy sprinta, edhe është shumë terapi, do të pushon një operacion në mbar kështu, edhe nuk është të agjeru, dhe të mojtë agjerem, për shkak se shumë i falë fyti, dhe të bëndash dhe nështë dhe në majtë me edhe në të pi ujë. Edhe pyetja e dytë është fëmija 7 vjeçare, në për tete, është të mojtë Ramazan, a me lamë, me përrikshën, me vazhdu, me mojtë Ramazan, apo me ndërpëja, në fëllënët e të në kështu vetë edhe përha dëshirë në agjeru, në ndjeve sot dhe agjeru, në kështu që përha që të shirë në vazhdu dhe irin fëmë. Në regullë. E që vitre një, Allah shumë. Amen edhe juve, aleikum salam. Të dashur të shikues, ne këtu do të bëjmë një shkputje të shkurtër, do të rikthehemi pjesën e dytë për të vazhduar me pranimin e telefonatave dhe pyetjeve tuaja dhe njëkohësisht për t'ju përgjigjur pyetjeve të mbetura. Qëndroni me ne. Të dashu të rishikuesu, rikthyem në studio për të vazhduar këtë emision. Do të vazhdojmë të mirëpresim telefonatat tuaja dhe pyetjet tuaja që mund të keni lidhur me temën apo çështjet e tjera në përgjithësi, dhe para se të përgjigjemi pyetjeve të mbetura nga pjesa e parë e misionit, do të inkuadrojmë një tjetër telefonat që është në pritje. Alo, urdhrani. Selam aleikum. Aleikum selam. Desh tani pyetje rrugës. Po, cila është pyetja juaj? Ku falemi gjin fejle? Të ne fernat, apo me i qitë vetëm shplaka të dorët, apo edhe me i pështetë edhe bryllë. Se dikush po më thotë që nuk duhet me i pështetë fernat bryllë, me i batë kamar, vetëm shplaka në dorët kështu. Nuk e kam qërë, për që të adishtë anë me pëjtë hullet. Në regull. Me përgjigje i shala. Po, e qartë të shpytja. Do të meni në shala një përgjigje. Fajmë derit. Aleikum selam. Atër, fillimisht hoqë patëm disa pyetje nga pjesa pare emisionit, ku shikuesi thot se prindi 65 vjeqar ka dy stenda dhe terapi që përdor, por nuk ka gjëran. Pa. Vrehet nga informatat që na i dha që është një situatë pak është ndërlikume për të agjeru.
për të agjëruar ky person. Mosha ndoshta nuk është ndonjë moshë shumë e thellë, por stentat, pastaj ndërhyra me operacione këto e bën që personi i tillë mos më agjëru. Tash ndërkohë le të shikojnë situatën, nëse agjëri përmirësohet edhe ka mundësi me i kompenzu, i kompenzon. Nëse është vërehet që do ta ketë problem kompenzimin, atëherë le të japin, le të shpagojnë, le të pagojnë do thot për ato ditët e Ramazan që nuk i ka agjëruar. Po, qartë. Dhe pyetja, fëmia 7 vjeçar që ka agjëruar dhe po dëshiron të vazhdojë agjërimin e gjithë muajit, a duhet ta lejoj apo ta pengoj? Fillimisht Allah e shpërbleft prindin, pastaj edhe fëmin që ka këtë entuziazm për me agjëru, për arsye se vërtet duhet motiv edhe duhet nxitje për me qenë fëmia insistues për agjërim në këtë moshë. Sidoqoftë, çfarë do t'i thoja këti prindi, varet edhe prej shëndetit të fëmijës, a gëzon shëndet mirë, a është i dopt apo jo. Nëse gëzon shëndet mirë edhe e vrenë që nuk është duke i shkaktu problem, atëra nëse vazhdon të agjëroj nuk është problematike. Po mundet kjo me përcjell ndërkohë mas 4-5 dite, 10 dite, e shes si është gjendja e tij, edhe pastaj mundet me ndërhyjë ndoshta disa ditë me pushu e kështu me radhë, edhe ndoshta kjo është më e drejta. Nëse është me shëndet pak më hallig, si them me gjuhën e popullit, do thot më i lig, edhe e ka entuziazmin, po nuk e din faktikisht se është duke i shkaktu vetës, atër në këtë rast prindi nështë ta duhet edhe me imponim mja prish për arsye se fëmija nuk e din edhe situatën edhe gjendjen në cilën është, edhe monitorimi i fëmijës, i prindit ndaj fëmijës është shumë i rëndësishëm në këtë situatë. Po, qartë. Dhe pyetja fundit, gjatë faljes, gjatë shkuarjes në sejsde, duhet që brylat të jenë të mbështetur në tokën gjatë sejdës. Apo duhet vetëm plëmba të jetë që prekë në tokën sejdës? Zakonisht për të me shkujt edime dhe hoxhallarë të sqarojnë që nuk guxon me prekë në tokë, me mbështet këto, do thot, brylat kur shkon sejdë. Është një qasje disa djetare, po sa qështë djetarët e medhehebit Hanefi, që kanë bët një loj ijtihadi për me erujt atë natyrshmërinë e femrës, me thonë kushtimisht që nëse femra zgjerohet kushtimisht, atëre është jashtë natyrës saj, prandaj kanë thonë që ajo duhet ma krusur të bëjë sejgjën se sa që e bën mashkulli. Mirë po e sakta është që nuk ka ndo një dalim të kësaj natyre, nuk ka ba pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, ajo që farë na vërtetën praktika e Muhammedi sallallahu alaihi wasallam, është që 7 pjesë të trupit duhet preken kur njeri u shkën në sejgjde, dhe ato jënë do thotë 2 themrat e kambës, 2 gjunjët, 2 shuplakat edhe balli me hundën. Po, pra nuk është nevojshme nuk është nevojshme kjo të preken, po duhet të quhen. Po s'ka nevojë do thotë quhen shumë, po nuk e drejta është që ato mos të mbështeten për tokë, po të jenë do thotë pak të ngritura. Allahu alem. Po të jenë po natyrshëm pra. Po më natyrshëm. Mirë, vazhdojmë, inkuadrojmë një tjetër telefonat. Alo, urdhrani. Alo. Alo. Po, jeni drejt për drejt. Aleikum. Aleikum selam. Vime kërti Ramazan shëjti bekuve inshallah së Ramazan një Ramazan të lehë. Për nderit, amin, urime dhe juve. Unë i falit të ravit më kohë që tash në firë se vim 10 minër të ravit i falit. Po, vëtë janë se vletë në atër, atër unë i falit natën, gjithë më unikun falit dhe për Ramazan të falit natën të qëtë, dhe Ramazan që ashtu i falit, 5 veçate dhe i falit rrisë latizete. E tash a milion edhe të rëvit një falë që atër edhe atë Ramazanat e ku. E falë, edhe në Ramazan edhe para Ramazan. Edhe në vitër unë e këna njësin të rëvit për bismillahir rahmanir rahim, elif lam mim, edhe dhe në për Koran, rënë krejt do shaj ku mësus, edhe dhe Koran, edhe në latizete, vitër e këna i bismillahir rahmanir rahim, elif lam mim, për këtë Allah, pas taj kafirun, pasaj polivalojnë edhe dovë në dronë e konupit. Këto? Këto? Edhe, qështu, a është ma me blerë kjo, dhe rritë para Ramazan të rritë
rima se tash të fëmë, në tash të kanë erë në nëjtë, në letë dojë dhe, fletë kurantë, të në falë i sabajnë. Ashtë ma me vlerë në sabaj më qurë, me letë du të i flendili, anë të atë kohë. Dyta ju. Zonja, edhe njerë të lutem pyetjen për leximin e Kuranit. Është më mirë se të lexohet kur ngriteni në sabat për të falë. Atë unë e falë namazin e natës. Po. Edhe vitin, edhe lexoj Kuran. Po. Dhe bëhet kohë me fal sabaj. Në rregull. A është më me vlerë, me fjet, e më qunë sabaj me tendili me lexoj Kuran? Mhm. Qartë, po, në regu. Edhe të ravita, ma të vidhjo në tash me kohëmi falë, të nga më quvë se tretë, që shumë t'i falë. Mirë, në regu, amin edhe ju e fanderit për telefonatën. Atër, të ravitë si është po, mirë, hoqë. Kjo, faktikisht e paska praktikë, jashtë Ramazanit, me falë namaznate. Po. Allah e shpërbleft edhe Allah e forcoft në këtë ibadet të jashtë zakonëshëm, që shumë njerëz e bëjnë si praktikë. Pra fal namaz natë para syfyrit ose jashtë Ramazanit është fjala, e fal 8 rekate zakonisht e bë praktik. Tash në kohën e Ramazanit kjo fal taravit mas yatsis, pastaj e vazhdon edhe praktikën e faljes namazit natës edhe sikur jashtë Ramazanit. Tash pyetja ishte a lejohet, a është më mirë ajo me lan taravit me i fal çather apo me bo bashkim me vepru kështu si vepron, cila është më e mirë. Pra arsye se na dëgjojnë neve që thamë që namazin natës sa më vonë më fal është më mirë. Përgjigja është se fillimisht e përgëzoj e inshallah Allah e shpërblen edhe e bën këtë punë të vazhdueshme që po e bën, do thot prej veprave të hajrit që do ta gjejnë në xhenet. E dyta, cila është më e drejta me bë, them ashtu siç e ninti veten tonë në adhurim. Me thonë tash falje edhe taravit në natë, domthonë në vonë, atëherë mundet të kaploj lodhja, mundesh me qenë pak më gjatë edhe me kështu që nëse i fal taravit, e fal yatsin, pastaj i fal taravit, pushon pak qoftë me gjumë ose me diçka, pastaj qohësh më vonë edhe i fal namazin e natës, ndoshta kjo është më e drejtë. Për shkak të përkushtimit edhe kohës pra pushimit që po e bën ndërmjet këtyre adhurimeve. Ndoshta kjo do të ishte më e drejtë wallahu alam. Po, sido që të veprosh, nuk ka diçka që është e keqe. Por ju kisha thënë që vazhdoni ashtu siç jeni duke vepruar dhe jeni të bë shumë mirë. Po, dhe pyetja dytë për leximin e Kuranit. Edhe tek po para kësaj tek leximi i përmendin në Salatul Vitr, e lexon do thotë Fatihan, pastaj subih ismi rabbika al-a'la, pastaj në rekatën e dytë e lexon Fatihan, e lexon kul ya ayyuhal kafirun, dhe në rekatën e tretë e lexon Fatihan edhe surën kul huwallahu ahad. Kjo është sunet. Mm-hmm. Pejgamberi sallallahu alajhi wasallam zakonisht në namazin e vitrit i ka lexuar këto 3 sure, domthon pas Fatihas. Edhe kështu vepron edhe je duke vepruar mirë dhe kjo është prej suneteve dhe qysh na ka mësuar pejgamberi sallallahu alajhi wasallam me fal namazin e vitrit. Po. Dhe pyetja e fundit tek leximi i Kuranit, a është më sevap në me lezu Kuran në pjesën e fundit të thotë derisa të vijë sabah apo me lan me lezu mas sabah? Po, kur të flasë të zot për sabah do të lezoj deri në lindjen e diellit. Nëse e shikojmë vlerën edhe rëndësinë që e ka përmend pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, e vrejmë që koha më e vlefshme për me kujtu Allahun e madhërisëm, qoftë me namaz, qoftë me lutje, qoftë edhe me lexim Kuranit, është do thot koha e pjesa e fundit e natës, pra para sabahut. Kjo është do thot koha, por zakonisht njerëzit në këtë kohë që ngriten falin namaz. Po edhe nëse bën dua edhe lexon Kur'an, edhe kjo është forma e ibadetit, për arsye se hadithet nuk janë specifike vetëm për namazin. Hadithet thot Allahu i Madhërisht thot a ka kush që më lutet mua që unë t'i përgjigjem atij. Domthonë edhe lutja, edhe dhikri, edhe leximi i Kur'anit, gjitha futen në format e ibadeteve. Prandaj më e vlefshme është në këtë kohë. Por nëse ka mundësi me kombinu ndërmjet tyre dy javë me një fjalë para namazit sabahut, do të thonë para në kohën e syfyrit fal namaz, pastaj pas syfyrit, pas sabahut
ka mundësi me qëndru dhe rrin duke lexu Kur'an deri në lindje të diellit, atëherë këto janë do thotë dy gjëra të vlefshme, dyja janë do thotë më mirë. Pse? Për arsye se edhe kem shpërblim, edhe kem hadithe që vlerësojnë pjesën e fundit do thotë natës, po kemi hadithe të cilat arrin gradën e vlefshmërisë, të cilat preferojnë që besimtari mas faljes namazit nëse qëndron në vendin ku është falur, duke kujtuar Allahun e Madhërisëm, qoftë me lexim Kur'anit apo me lutje dhe përfundon namazin i lind dielli dhe vjen koha e namazit duhas dhe i fal dy rekate duha, ai llogaritet sikurse me bë haxhin e plot. Pra e ka atë vlerën edhe shpërblimin në vetvete, kështu që nëse ka mundësi mi kombinu të dyat është mirë. Po nëse e ka njërin nga këto, atëherë më e vlefshme është namazi i domon koha para sabahut. Allahu akbar. Kemi tjetër telefonat në pritje, inkuadrojmë. Alo, Ordrani. Jeni drejt për drejt. Alo, përshëndetje. Përshëndetje. Po, Ordrani. Përshëndetje për juve për Ordrani. Ka ndërët, anë e përshëndesim. Drejta dhe pytje. Po. E pytje për është, one, po kam shtë dëshirë më po. Do si pri, po nuk po jem shumë e sigur, a muna me më falë me telefon, në YouTube, se ku më kanë falë shumë që më është me lëshu në YouTube edhe më fëpatë. Dhe do qështë të taj me i thonë në dhane. Po, e qartë? Edhe pikje e dytë është baba me ka 55 edhe shumë e shandër, shumë do që të në të shandër edhe më vjenë më të të falë, në të të. A ka falë, baba? A është falë? Edhe një atë lutëm? Po, baba falë, po, baba falë. Mashallah. Po, u falë, baba, anë në këti e të posë të fëmi, shumë e vogën ku po qefë shumë më falë. Po, nuk e rinë ku ju falë, ma të në martu ju më falë. Po, në ku e po të një probleme djallë, e po të një në shakë në së i të morën komë, ta një lashë, ta harrova vetën kretë, e djallë, kisha do probleme dhe operacione që të. Edhe bita një pykje, ta është djallë, ta në të gjeru me mu. Po. Po gjeru në bashkë, po gjollë që ka po këtë problem për atë një vjetën, nuk e di, unë pasinë e po kam qefë që po gjeron, shumë jam e lumëtë, në shumë jam e lumëtë, po a muna, unë i thash gjollë jam vetëm në të mbaja, në të rojëdën, po është pa kitë dopë. Po, sa vjetë i ka? Po që ka po këtë problem, po të utna, 14 vjetë i po gjollë. Mirë. Nuk po di, kështu po di që fashtë të të utën, dhe të ma qërën ma mirë, që muna. Po. A dhe të vazhdojnë kjo me agjeru, kjo po më pasi ju kam në përdu me agjeru. Në regu. Më të mësuj ju, e për ata të ashtë ishte me po. Pytu. E qartë, mirë dhe që përgjitë të ozë anë pytje të uaja. Falemderit juve. Atër, ka dëshirë të falit, por sështë e sigur të në thënje në namaz. Po. Me gjithë se i din dovë, të ta mund të lëshoj në YouTube dhe të shikoj, po, të dëgjoj recitimin dhe t'i thot pas... Po, vepra në atë formë, në këtë fillim, deri sa të adaptohet edhe të bënë mësimin, qoftë me YouTube, qoftë me telefon, qoftë edhe dikush me përcjell, qëfar do forme, letrat fletushka, të thotë, qëfar do forme, më rëndësi është që tash është në kohën e praktikës ose mësimit, dhe qëfar do mjeti edhe forme që përdorë, gjitha jënë të mira, edhe ka mundësi me aspektin vizual, dhe thotë me video, nëse e sheh e mësën pak më shpejt, atër mund të përdorë disa herë, deri sa të hinë në kuptimin edhe në e mërvesh të mund qarë se si bëhet falja. Po. Thot, babaj është falur dhe shenë ëndër të thot falu. Kjo është një shenjë e mirë. Unë e kisha këshilu këtë motrën që vërtet kjo ëndër është reflektim i asaj qëfar ka pas dëshirë dhe vetë prindi i saj, po në të njëtin ku është një nasihat që Allah Gjellala e ka pas sebep një dëftu në ëndër që mos me lanë këtë rrugë të cilën e ka trasu prindi i saj, prandaj është një paralajmërim që ndoshta shumë pak njerëz unë kam dëgjuar që janë ballafaquar me kësi situate që të marrin do thotë kësi të shohin do thotë ëndrrat të kësaj natyre që vërtet përshkruajnë për apo i këshillojnë njerëzit me kryerjen e veprave posaçërisht në faljen e namazit. Dhe
djali që ka pasur një tumor në këmbë, ka pasur një problem, është 14 vjeç dhe ka dëshirë të agjëroj, por më qenë se është më i dobët, duhet ta lejoj të agjëroj apo ta ndërprej, nëse djali po insiston se ta agjëroj. Edhe në këtë situatë unë i kisha thonë kësaj nanës mos nxitoj asnjë ndalim, asnjë lejim. Të shikoj mas pari të konsultohet me mjekun, se sa i shkakton dëm agjërimi, nëse është shumë i dobët, atëherë ndoshta edhe i shkakton dëm, po ai ka dëshirë, po se kupton realisht rrezikun që mundet me kanos vetes ti, prandaj në këtë rast ndoshta duhet me intervenu nana, ashtu që thash edhe në rastin e parë, po kjo e tëra bëhet në konsult me mjekun i cili vërteton, një mjek i besueshëm që e din vlerën e Ramazanit, edhe ai mund t'i thotë. Po në rrethana aktuale ndoshta edhe nana vet ka mundësi me monitoru me përcjell a është duke ndonë ndonjë ngjecje qoftë edhe vogël në me sa i përket shëndetit të djalit gjatë agjerimit dhe në bazë kësaj mazi sa dite edhe të intervenoj. Allahu e di më së miri. Kemi tjetër telefonat në pritje. Alo, urdhëroni. Po. Selam aleikum. Aleikum selam. Kam një pyetje për Ruzën. Po, cila është pyetja? Më ka dhënë një motër që tash që pas javë. Po. E po më zhvitin shumë për të e fikën e kaja në Amerikë, po kam shumë për të, a ka zaror, i dekmi që shumë ajo është po më zhvitin për të. Po. A ka zaror, i dekmi që shumë pika, shumë teper, po poj teper, edhe në akrejt po kajme, po më zhvitin për të e për të dhe që se ka po në butre të. Po. Edhe në tjetër pisë në namë në fabohit, ma sove që të nëmë të fyrin bërë në falë. Në rego. Në selam, aleikum. Aleikum, selam. Amin edhe juve. Amin. Tër, ka vdekur motra dhe vajza që është në Amerikë, thëtë mërzitet dhe qanë shumë, ka dëm, ka zarar i vdekurin nga kjo që bënë vajza saj. Allah në mëstanë. Në kohën e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, i dërguari i Allahut, lavdërimi dhe paqja qofshin mbi të, i ka vdek një djalë i ri, i vogël, Ibrahimi, e ka pas emrin Ibrahim. Po. Edhe gjatë varrimit, pasi që i ka vdek, e kanë pas sahabët pejgamberin sallallahu alajhi wasallam duke i rrjedhur lët, duke çajt. Edhe ka qenë diçka e jashtëzakonshme për ta se nuk e kanë pritur që edhe pejgamberi sallallahu alajhi wasallam mundet me çajt. Edhe i kanë thonë, oj, dërgumë, edhe ti po mërzitëshe, edhe ti po qajshe, që do më honë ti me Zotin, i zgjedhur i Allahut, edhe në më honë nuk di, edhe pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, ka thonë, vërtet, syni rrjedh lot, edhe zemra qanë, mirë po pejgjuhe, do më pejgoje nuk nëzirëm, vetëm se atë që e knash Allahut. Pra nuk vajtojnë apo në besimtari, domthonë çështja emocionale kur pejgamberi sallallahu alajhi wasallam është mërzit dhe ka se është natyrë e njerit me reflektu rahmetin dhe mëshirën ndaj dikujt që ke dash shumë. Tash po e zëm edhe rasti që qen ka ajo motra vajzë në vajzë që ka jashtë, edhe kjo pak ndikon më shumë, po duhet të thonë kur ne e dim përshëndetje me një njerëj, baba, nana, motra, vllau, edhe i thos kina më pa një muaj ose s'ki mu pa një vjetë, është një mërzi, pëse malëngjehesh, ke dëshirë. A kur e din që s'ki me pa deri në botën tjetër, atërë vërtet është një mërzi që nuk është diçka që mundet me të i kalu njëri shumë letë. është natyrshme, pra më mërzit. Po, domthonë, kjo është domthonë ai rahmeti që Allah xhela ala e ka pa me pas ndërmjet njerëzve ndërmjet të afërmë. Nuk është diçka jashtëzakonshme, nuk është diçka gjuna kjo. Ajo që është thotë e ndaluar në Islam është vajtimi i kësaj. Pra, me thonë, ku që më ka gjete, qyshe, teke, ke shkue, me bada ma ato skema që zakonisht shohim në për rrethana të dramave edhe filmave të ndryshme, kjo është ndaluar në Islam, do thonë, mos me vajtu të vdekurit. A nëse ne qajmë, mërzitemi, edhe endim, dhimbjen, kjo është diçka që nuk mundesh edhe ndoshta me ndalu njëri smundet, apo jo me thon gjuhë me nxjerr nga goja fjalë të cilat e hidhrojnë Allahun e Madhreshëm, ashtu siç ka thon pejgamberi sallallahu alajhi wasallam në hadithin që cek pak më herët. Është qartë dhe pyetja për kur mund ta fal sabah sa pasim sakut. Është drejtë është me momentin që ndalet është shënuar koha i imsakut edhe 30 minuta nëse pushojmë apo presim, atëherë kemi drejt me falë namazën e sabajt pa problem, inshallah. Kemi tjetër telefonat, do ta inkuadrojmë. Alo, urdhroni. Jeni drejt për drejt.
Selam aleyküm. Aleyküm selam. Përhajukum se Ramazani edhe dhe që për hozën e ndërum edhe kam një pytje. Po, cila të pytje? Apo në hozë, përshamë nëse zërë gjumë e në sëfër për dëmë e tonë, a gëzërëna me hangër, nëse me pjesë me hangër, ma të falën, edhe sot, përshamë për apërse shësatë në kina drejtë. Po. Mm. Gjithashtu edhe ju, faleminderit. Atëherë nëse nuk del gjumi për syfyr, a ka ndonjë kohë caktuar se edhe sa mund të ushqehet? Domthon limiti është ashtu siç përmendet se është një me thon një lloj situate që i thonë do thot koha i msakut ato 20 minuta, 25 minuta deri në 30 minuta që faktikisht ajo koha neutrale që nuk është as koha e syfyrit që të lejohet me hangër, po nuk është as koha e sabahut që mundesh me fal namazin. Po e quaj në kohë neutrale që disa prej dietarëve, beqin korrekt, e kanë basi bazë për shkak të thotë sigurisë që njeriu mos me hangër syfyr në kohë të sabahut, po të njëjtin kohë edhe mos me fal sabahin në kohën e syfyrit. Pra kanë lënë një lloj intervali kohor që me kanë do thot me arrit sigurin që vërtet ne kemi hangër në syfyr, pra nuk kemi hangër në sabah edhe vërtet e kemi falë namaz sabahit bashkë namaz sabahit e jo do thot maheret. Dhe e kanë bërë këtë ndarje prej 20 minutave, ashtu si që përmendet edhe në takfimin zyrtar që e kem. Tash kjo kohë është debatuese, a është kohë e syfyrit apo është kohë e sabahut. Pra nuk ka në praktikën e pejgamberit sasam ndonjë interval që nuk është asnjëse. Kështu që nëse njeriu them zgjohet mas në kohën e syfyrit edhe ka pak kohë para e kom fjallën ka kalu koha që është e shenuar në imsak, atëherë nëse han ashtu do mund. Edhe jashtë saj kohë nuk mendoj që ka bë keq për shkak se e saktë është që kjo koha e intervali kohor do mund neutral që e përmenda që është e saktë është koha e syfyrit e nuk është koha e sabahut. Ashtu që është deklarohet edhe vetë hoxha i ndërum që ka përpilu takvimin e përmenda do mund që këtë e ka bë vetëm në arsye të marrjes së rezervave e jo për ndonjë arsye tjetër, jo duke bëj me krye veti, po ka qenë do thot thënia edhe praktikë e disa dietarëve të eminent të njohur. Allah e di më së miri. Qartë. Mirë, atëherë kjo ishte telefonata fundit për emisionin e sotëm. Ju falenderoj që ishim ne për ta trajtuar këtë temë dhe për t'ju përgjigjur pyetjeve të shikuesve tan. Edhe unë ju falenderoj për ftesën e lutim Allahun e madhërisht me pas një Ramazan të bereqeshëm në vepra edhe në adhurime. Amin. Ndërë të njerë, atër dashkët e shkues, kjo është emisioni sotëm, dritarja agjeruesit, miru pafshim në emision të radhës.